Një studim i publikuar nga The Guardian një vit më parë vinte në dukje se gjatë gjithë jetës, gratë fitojnë rreth 300.000 pound më pak se burrat, duke rritur hendekun e krijuar mes tyre, të matur që nga viti 1974. Organizatat e të drejtave të njeriut kanë pohuar se ky është tregues i faktit që të ardhurat e grave bien pasi sjellin fëmijët në jetë, dhe kjo është gjoba që ato paguajnë për mëmësinë. Por një artikull i publikuar nga Business Insider pohon se të gjitha këto shifra janë të fryra nga mediat, dhe të paktën në Britaninë e Madhe, hendeku që ndan pagesën e burrave nga ajo grave është gjithmonë duke u zvogëluar. Nga ana tjetër, studimet tregojnë se gratë investojnë më shumë për arsimim se sa burrat, por nuk arrin në pozicione të larta drejtuese si ata. Ndërsa sociologët dhe studiuesit e tregut janë duke kërkuar arsyet e këtyre diferencave në tregun e punës, ka edhe nga ata që mendojnë se qëndrimet ndaj grave nuk janë as pak seksiste, por performanca e tyre shpesh është më e dobët se ajo e burrave. Dhe pyetja kryesore qëndron në qendër të debatit. A fitojnë gratë më pak se burrat për shkak të diskriminimit, apo janë faktor të tjerë ata që e bëjnë situatën të duket e tillë? Dhe gjëja më interesante që ishte që kemi përgatitur po ashtu ishte që mendohet që botën e showbizit dominohet nga gratë. Sepse janë më të bukura, luan bukuria, luan më mirë. Në fakt nuk ndodh të kështu. Katra. Katra. Ka një vend ku mendohet se femrat marrin më shumë sukses se meshkujt, se e kanë më të lehtë ecin përpara dhe se paguhen më shumë. Padyshim ky është showbizi. Por nëse keni menduar që gratë e showbizit kanë fituar më shumë, e keni patur gabim. Është e vërtetë që klasifikimet e vazhdueshme të revistës Forbes për personazhet më të famshëm të showbizit kryesohen shpesh nga gratë. Ato arrin në vendet e para, por për fat të keq nuk arrin të dominojnë listën. Madje krahasuar me vitin 2013 kur lista dominoi nga 7 gra në 10-shën e parë, në klasifikimin e vitit 2016, në këtë 10-shë gjenden vetëm 2 gra. Taylor Swift në vendin e parë me 170 milion dollar të ardhura dhe Adele në vendin e 9 me 80.5 milion. Parë në një këndvështrim tjetër, meshkut përfaqësojnë 64% të pushtetit të njerëzve të famshëm dhe çojnë në shtëpi 75% vlerës së më shumë se 4 bilion dollarëve që kanë fituar personazhet e famshëm gjatë vitit të shkuar. Ndërsa personazhet femra që bëjnë pjesë në listë arrin mesatarisht të fitojnë 29.8 milion dollar, tek meshkujt kjo vlerë kap shifrën e 50.8 milion dollarëve. Edhe këtu mërtirit paguhen më shumë. O patjetër, kjo është sikur se pardje më la, më tha një, më mora një adresë, ishte një puniste, më tha jam te rruga Lady Gaga. Këtë nuk e dija, po, ishte këtu në periferit të Tiranës, domethënë jashtë Tiranës, jam bashkinë e Tiranës, ishte rruga Lady Gaga. Këtë nuk e kisha. Ka mundsi. Shiko, ideja është kjo që duhet theksuar. Po. Ka një pjesë e madhe e feminizmit që duhet luftuar për të drejtat të barabarta, për këtë barazim për cilën unë jam dakord, domethënë, ka krijuar këtë lloj ideje që gratë duhet të janë njësoj edhe në pagesa, edhe në karrierë, dhe domethënë duke krijuar këtë lloj pritshmërie, mendojnë e kanë dëmtuar rolin e gruas së shoqërisë, sepse i kanë vënë gruas pritshmëri të cilat shpeshherë nuk janë natyrën e saj të bëjë, domethënë e para kjo, se e dyta. Si e mendon? Jo, unë mendoj këtë, domethënë. Pse për punë të barabartë si mendon ti? Jo, si e mendon? Marrin gratë më pak edhe burrat më shumë. Jo, është i bindur për atë. Jo, si e mendon? Ja, po them që secili duhet marr për aq sa punon, domethënë, dhe për aq sa. Dhe ti mendon që gratë punojnë më pak se burrat? Jo, se gratë janë analistë, jeni gazetarë, çfarë jeni? Unë kundërshton të pam dëgjuar, dashje më shumë më kuptoj riden pastaj më. Se jam e shqetësuar. Po. Nëse jeni përfaqësues si media sa ai pedagoga, çfarë jeni? Un jam mendimtar i lirë, domethënë edhe policisht bëj kontravendim. Po ti je i lirë. Jo, dhaj serioze çështja. Ideja është kjo, un me zanat jam sociolog, domethënë nuk i them kot këto, domethënë mund t'i kundërshtosh dhe nuk kam asnjë problem se kundërshtohen sepse në fund fare janë debat, por gjithsesi duhet diskutuar gjë. Un mendoj këtë. Po ju kundërshtoj, po shqetësohem. Po tash çfarë unë nuk shqetësohem, unë do të shqetësohesh për të njëjtën punë, pagesa se keni që ti përmirësojmë ose është realiteti. Unë po them që gratë duhet marrin më pak se burrat. Unë po them që njeriu duhet marri aq për sa punon. Tani pse gratë marrin më pak është për faktin që gratë punojnë më pak, gratë janë më ulët në karrierë. Marrin më pak për të njëjtën punë, për të njëjtën punë, për të njëjtën punë. Çështja është për të njëjtën tjetër pastaj, për të njëjtën punë. Për të njëjtën punë. Këtë po diskutojmë, për të njëjtën punë. Është e drejtë që gruaja të paguhet më pak? Kjo është. Sigurisht se është e drejtë, kjo është. Atëherë, por kjo është pyetja, për këtë po flasim. Kjo pastaj aplikohet në çdo fushë tjetër, s'ka që thjesht. Jo, jo, ideja është kjo. Si? Prandaj ka barazi. Kemi të pyetja e parë. Nuk shkojnë në punë,
Unë mendoj që nuk duhet parajgjikohen si shpiake, si të dështuara, si të pathur, nuk ka rëndë. Ja mos shivi. Sepse në 10 njerëzit më të fuqishëm globit, 8 ishin burra, 2 gra. Në 10 më të pasurit e globit, 8 janë burra, 2 gra. Edhe njëra ka trashëguar. Christy Walton e ka të trashëguar. Vetëm Lilian Betancourt kanë përshtypjen e ka pasurit bër vet. Pra Gatesi, Slim Heluja, Buffett, Ortega, Elson, Koç, si? Edhe këta burra të gjithë kanë bërë vetë, nuk e kanë trashëguar pasurinë. Jo, Walton e kanë të trashëguar në këtë rast, të dy. Nuk e di për Koçët, por nuk e di, po Bill Gates e ka bërë vetë, Slim se ka bërë vetë, Warren Buffett e ka bërë vetë, Ortega e ka bërë vetë. Larry Ellison e ka bërë vetë, paktën këto gjëra. Dhe Lilian Betancourt mos gaboj. Vendi mesatar, domethënisht, diskriminimi se ne jemi ndryshe në Tiranë, ndryshe në Shkodër, ndryshe në Kosovë. Ideja vendi dhuna në familje. Pra ne kemi disa Shqipëri fort. Vendi. Se këta janë kjo është tjetër, kemi disa. Po kur kjo gjë është atje, imagjino si është këtu pastaj. Atje O Blen, po shiko, problemi është tu që nuk duhet ta masin nga të ardhurat të punë, domethënë, gratë, duke shumë gratë, duke ndetur në shtëpi, duke bërë punë shtëpie, nuk kanë pse të jenë më të pak të rëndësishme se sa ata që sillen para në shtëpi. Sepse puna që ato bëjnë në shtëpi është shpesh më e rëndësishme se sa. Pushteti okult i gruas. Çfarë pushteti kanë gratë? Po është si ajo në një sistem të mbyllur shumë energjisë potenciale me energjinë kinetike është konstante i tha. Domthonë gratë kanë një pjesë që duket, është vërtet një pjesë që nuk duket. Patjetër. Është vërtet ky pushteti okult. Sa të fortë kanë te burrat? Gratë kanë shumë pushtet, shumë më tepër se çka ekspozohet. Shumë më tepër? Se sa ekspozohet. Po e kanë vetëm tek burrat e tyre apo e kanë? Në çdo vend të botës. Në çdo vend të botës. Patjetër. Në fakt, unë kam disa dëna. Ne ka shumë punëra që janë